Një ngjarje e pasakont ka ndodhur mes natën e sotme në kryeqytet. Një automjet ka rrezikuar të aksidentojë ekskortën e kryeministrit Rama. Ngjarja ka ndodhur pranë stacionit të trenit në Tiranë, gjatë kohës që kryeministri ishte nisur drejt qytetit të Durrësit. Policia ka bërë të mundur arrestimin e drejtuesit vetëm 3 minuta pasi ka ndodhur ngjarja pranë zogut të zi. Mësohet se drejtuesi i automjetit me inicialet MC i është marrë leje e drejtimit duke rrezikuar kështu 1-2 vite heqje patente, madje edhe gjop. Sipas policisë, drejtuesi i mjetit nuk kishte konsumuar alkol.